shkova tani, shikoj se do ashtu flasim pak për rigorat e bodybuildingut që mbahen në Kosovë, por edhe vendet e tjera, ku shumë, ti themi, sportistë tani janë duke marrë pjesë në vendet e jashme, por sa po qëndron në shtatë dhe sa po mund të qëndroj ky sport në vendin tonë dhe të rritet, ka disa vjet që organizohen nga Federata e Bodybuildingut dhe Fitnessit e Kosovës, po organizohen gara të ndryshme, sa janë zhvilluar këto, madje kemi edhe një prej pjesëmarrësve që sa vite merr pjesë në këto gara dhe do të na tregoj pak a shumë edhe për ndryshimin e garave dhe për rritjen e numrit që kanë pasur në këtë sport, pra numri i personave që merren në këtë sport, si edhe për pjesën e pra me që është edhe Federata për Bodybuilding dhe Fitness, do të flasim për të dyja këto pjesë. Kemi të ftuar Flamur Grabovcin, që ka qenë pra edhe fitues në këtë garë, do të flasim me të mbi gjitha këto detaje. Mirëmëngjesi Flamur dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, faleminderit. Kënaqësi gjithmonë me kupa, gjithmonë me medalje. Kemi këtu një prej medaljeve tash së fundi që e ke marrë, ka qenë para pak ditësh, na trego pak si ka shkuar edhe kjo pjesëmarrje tjetër e radhës që e ke pas. Po, na tash veçina të lidh me këtë sport shumë. Edhe tash, domethënë është viti i tretë prej 2016 si bjan në fund që jam pjesëmas në garat Kosovës, edhe garat e fitnessit, domethënë mohan janë dy lloj gara, domethënë është Kupa e Kosovës, edhe është Liga e Federatës, kështu që garat e Kosovës, për shembull, për mua, si garues janë shumë të rëndësishme. Për shkak që mohan në vendin tonë, edhe është një përgjithësi për garuesit e Kosovës, për shkak që domethënë mas garës Kosovës tani bëhet plane për garat jashtë ndërkombëtare. Shumë, domethënë. Kështu që unë jam tash vesh, domethënë është viti i tretë, jam kategorinë tam kampion. Është një përvojë shumë e mirë, për shkak që ti je shumë afër, domethënë më shumë profesionizmit, e ki atë kënaqësinë e garës, e ki publikin tënd, edhe domethënë çdo sen që bëhet është për të mirën e vet garusit. Kështu që për momentin jam shumë mirë, edhe me karrierë jam shumë mirë të shku, për çata pak më bën shumë mirë se sa jam këtu studio, daj më vimin menaxhment. Po më thonë çdo vit. Në këmbën e lehtë për të vazhduar edhe me çmimet tjera. Po, po, unë më thonë gjithmonë, atë mbështetja televizive është shumë e mirë për garusit ose për sportistat, për shkak që është edhe një përgjegjësi shtesë. Nëse unë vjet 2017, për shembull, jam kon dy gara dhe jam kon fitues, tash edhe vi këtu me një emision, tash për vitin tjetër unë bëm minara me menuçi ku duhet me hinë garë, ose për shkak që mos më ndërprej, se mbështetja është shumë e mirë, edhe kjo na bën pak më një ma përgjithësi. E kështu që përgjithësi mirë, apo si të tregova, do më thonë, unë si Flamur, është mendimi jam, që garat e Kosovës për mu janë shumë të rëndësishme. Do më thonë, rëndë parë është gara Kosovës, për shkak që e ki një respekt ndaj vendit tëndë, e ki një respekt ndaj federatës, cila e bën një mund shumë të madhë për organizimin asaj gare, edhe e ki, do më thonë, gjithë ata dashamirë të fitnessit, ose ata shokë që të njekin me vite, edhe është një knatësi kur të vinë me të përshëndet, ose të vinë me pangare dhe ti nuk i dëshpren. Ose me një fjallë të idealme një pregatit e shumë të mirë, se kjo sport është si futbolli, basketbolli, i ki edhe tifozat e të. Po, sa ka njësë muve disu, dhe të që shpesherë nuk është se edhe e kam pranu si sport, shpesh edhe e përmendim, ishtë është kemi edhe federat, djetë që kjo institucionalisht dhe të një si sport, sa po ka vedije dhe të të mesin atyre që të përcjeli, ma dje ke edhe shumë followers në Instagram që aty të shkrujnë ku pas koj përcjeli, këtë aktivitetet tua? Ati që ishë, si fitness është ngritur shumë, do më thonë si fushë e fitnessit, o është një vidisem shumë i larë që po, se tash veç fitnessi është miksi e dytë, edhe gjdo herë edhe këshila kur bëjt të ankonë, më i me dhoni me sa që fitnessi është tash për momentin miksi e dytë, si bodybuilding, si garuz, për shambull e ka një kost të pak matë lartë, edhe një dhëtë me pas një regjim shumë shtesë. Edhe, po përgjithësi që këto dy vitet e fundit, unë e shënë një rritë shumë të madhe, edhe në qasin fitness, po edhe në pjesëmarat e gara, veç, do më thonë, tashtë është në rritje, gjdo erë, po shkak që edhe teknologjia pak e ka bëllë vetën, edhe jëmë të e po një përparësi shumë mirë. Po e mira e jonë është, për shambull që une, për që ata jëmë i lidhë me gara, edhe du me përfarësu gjdo erë kitë sport që e du, edhe e mira është që na jena të shku me gjitha sportet për para. Po përgupta, në tash është futboli, basketboli, gjodo, po pse mos më kone edhe bodybuilding. E për që ata une, shumë i respektoj garat e vendit tonë. Du gjithmonë më kone pjesëmarrës në kohara. Do më thonë është i 30 vetë, jam 6 gara.
Do me thonë, më nona gjdo herë më konë i përkushtum dhe i garave dhe vetëm nëse më i me pas në lëndem ose në i problem shëndetësor. Për ndryshe, Kosova gjithmonë është primare, tani me këshyrë garët e arshme ku mujna me marë pjesë. Po, atër gjithmonë e kjo i biseduar edhe në biseda të tjera këtu në studio për përgaditjet që duhet bërë. Sa, po mund t'japësh mesajë gjitha atyrë se në shikjen parë të merësh me bodybuilding, nërshka shumica e meshkujve dhe femrave kanë dëshirë të kena trupë, por nuk e dinë edhe sakrificën se qërë duhet. Sa ka pasur rase që kanë tentuar, dë vazhdojnë atë rrugë dhe kanë lënë gjysëm në pamundësi dhe jo të motivuar atë shumë për të vazhduar dhe për të bërë gjitha sfidë pasi që normalisht për të vrejtur linja trupore, janë disa teknika që i bëni? Po në të njëtën kohë, jam edhe trener i fitnessit, ose trener, shumë thonë, personal, edhe unë mundona me dhonë sa ma shumë motivim. Do me dhonë gjdo sen që i vy një atletit, ose një personit më qanë fitness, është una kite motivimi, apo pëtar. E tash për njërën që është me bo motivimi, gjithmoni kanë trenerat atë pikë kërësore. Edhe është pak vështërsi për shkak fillimi, po nëse je me personin e dur, është gjithë shka ma letë, për shkak që një trener nuk e ka për detyrë, vishë më të kalzu për shka shërben një mjetë. Pa të nëse tashtë është shumë e thjeshtë, e ka fotografirë në to, është shënimet, edhe më nëshme pa dhe vetë, për a është për shpinë, a është për pjesë të gjokësit, ose për pjesë tjera. Treneri e ka për detyrë, ose për gjithësi, do me thonë, da i qasit klientit me pasën, që me thonë, atë statistikat e klientit, me ditë sa më ngarku klienti, me ditë qëfar intenziteti me përnu, mosha e klientit, do me thonë, janë do pika ku nëse teve që i pregadit, nëse te e ki një licensë fitnesit, nëse te e ki një përvojt madhën që a i fitnesit, klientit e ka më letë më qasë, në ngarkot asë njëherë ma shumë se që ka kapacitet. E kjo do me thonë, pak e bënë të letë shumë nëse teve që i me personin e duhur fitnes. Se tashtë, do me thonën, është një dekuri që une e vrej edhe është pak shqetësuese për neve. Sidomos kur jena profesionista kësaj lamijes që çdo i dyti, i treti, une e shoh që thotë jam trener personal. Edhe tashtë, do me thonën, une nuk më pajtu nëse një trener personal nuk është garus. Nëse një trener personal nuk e ka një certifikim të fitnesit, ose një licencë fitnesit. Për shkak që një garus e ka një përvoj shumë të madhe, dikon 14 vjetë ose 15 vjetë ushtran, ta është njëjtë në kohë e kalon e periud dhe është në likur, do me thonë, gjdo të gjaja që mundet me kalu, do me thonë qatë fazë, po njëjtë në kohë kjo është treneri ose si treneri futbolit. Për shambë dhe Zidani është lejtar shumë i mirë, po me një kohë është trener shumë i sukses, shumë e njëjtë asen është edhe të na. Ta është, jënë këtu edhe dy gjana që për shambë dhe ushtrej që 13 vjetë, edhe ta është 2016 njëmë konë kampioni kësaj fushës, 2017, po nuk mujtë me thonë që jëmë trener personal, për shkak që se këmë pas license. Do me thonë nëse ti je kampion, ose ti je ushtron vetën, ti vishë ushtron vetën, ti nuk i license mu qasë për me ushtru që të rëkam. Ta është fatmishtësht federata jo, në e ka atë mundësi ku ta mundëson, për shambull, licensin mu bo trener, e këmë bo trenimin, e këna kry ketë kurset ato gjana që shkojnë, do më thonë, një më lecin su, mas të ndaj, tani e këmbo që jëmë trener personal. Do më thonë, deri sa ti, nuk i ki të dy pjesët, ose licensën, që është kryesorja, do më thonë, me marë, për Republikës Kosovës, edhe për Federatës Kosovës, atër është pak një përgjithsi që ti nuk mund është me qujtë vetën në trener, por shkak që është një përgjithsi shtesë. Edhe, e kjo e bënd tani pak dështirë të klientat, nëse nuk e ka një përvoj, me ditë sa mu, me pas qasje, me qatë përsa, e ki probleme, unë shpesh ku më rana si pyjtje vërshamë që licensë e Kosovës, ose licensë a mire në Federatë Kosovës, po na gjithë dokumentat i marë në Kosovë. Unë na e kina pasaportin e Kosovës, e kina, do me thonë, litë njëftimin e Kosovës, e kina paten shoferin e Kosovës, do me thonë ti mas pare do shme respektu vendin tënë. Po, pas taj një vazhdu. Mu qas me kry fakultetin vendin tënë, edhe do me thonë kjo është e vendin tënë. E tash, kjo pak pëpon shumë dëvështirë, për shkak që e këm po që, për shambull, i marri licensat në mënyrë online. E tash nëse ku kam aja online, nëse e merë në Gjermëni, me e vleshme se kjo në Kosovë që e marë, do me thonë praktika live. Po, dhe së mund tjetë e besushme aja. Nuk mund e të më konë e besushme, ose ma e besushme se kjo e juanje. E kjo pak është një dekori pak shësuse, për shkak që treneri personal dhëtë me pas një përgjithsi dhe i klientit shumë. Se mundet, nëse për shambull, unë e kam djallin të ushtru futbol, edhe ngarkot djalli e ma shumë si ka kapacitet, edhe mund me pas probleme shëndësore, unë e liresh, mund me pa ditë atë në organet drejtsis, se dhëmë thonë, treneri e ka qatë përgjithsi me ditë sa me përnu.
me qatë klient. E kjo është që qasja e klientit, nëse është të profesionistme, është gjithë shka letë. Po, ta përmendim këtë pjesën saj për këtë edhe gora, vishim këtu i prap të kjo. So, ka pasë në shta do thot edhe rritjet, a so e përmendim në shta vite më erët, kur ke marë pjesë, ta shdo thot pak edhe konkurenca, ati themi, është rritur për këtë për sfot, në shta nuk është edhe aq e letë për ju, të shma është bërështirë edhe në Kosovë, po sa soj që për gaditin edhe për jashtë aja zhedi. Në pak për gjithë këtë pjesë. So është jam forcuar edhe sportistë të tjerë? Po, rritë shumë gara, rritë shumë gara, rritë interesime shumë, përshkak që tash i kena dhe dytë hapën të Evropës, jena pranume në organizatë matë madhe që është bodybuildingit i PBB-ja, edhe këto në mundësën federata, tash qasjet normal që kërë e dimi na që përshkak mas gara për Kosovës mund me pas në ftesë me dalë jashtë, në gara dërkomtare, interesime është maj madhe, edhe mundi javlin, e tash është u bo ma e fort, përshkak që pregaditit më garus nuk i kanë veç të shkojt marë pjesë në gara, po gjithmonë është pretendimi më konë top 3. Edhe tash, do me thonë, unë i shofë, kom shumë shok trenera, kom shumë shok atlet, edhe i kom njërë në për Instagram, në Facebook, edhe i shofë që pregaditit i kanë shumë të mira, janë shumë përkushtumë për kitë sport, ushimet i kanë shumë të mira, edhe është në rritje. E besoj që në vitin e arshëm, edhe vitit tjera, do me thonë që do herë të shku o të ngritë të cilësia, përshkak që jënë të bo dhe investime shumë këtë sëpartë. Po, dhe flamur e mi kështu në fund të bisedës, që a kështë do është diqka tjetër me bërmend, apo dhe nështë në një pjesëmarje tjetër tashme, që vëtëm ja ke vendosë ushtyri në një pika? Po, adin që i shone, tashtë e kena bo një përvoj shumë të madhe, fatëmesh të shte kam një bështes shumë të mirë, janë atë një kompanije zbitrës, është një qendër e spitalit, më i më thonë, edhe e kam një bështetës shumë të mirë, janë global medicinal thiret, kam bashkëpunim me ta për çdo garë. Ta është, jo me një përvoj ku mënë pjesëmarja në garëja nuk është me rëndësivisht pjesëmarja. Ta është du me thonë çdo pikësynim e kena më konë top 3, jo të parën, po më konë top 3. Ta është du me thonë për çdo garë e kena një bashkëpunim shumë të fort me ta. Onë do të mu pregatit për një garë dikon 3 mujë o vinë ko. Nëse e shofë që mrenda 3 mujë, vetë ashtë që më konë për Kosovë, më pregatit 3 mujë, dikon 4 mujë, më pas pregatitin, e këmë kry, ta është vjen gara ftesa e radhës, do të me ditë sakta mujë më konë një gacën për qatë garë. Pak ma herët u konë pak ma ndryshë, dhe më thonë jena pregatit e jena munu me isi cëtën garë. Ta është u bu një përvoj shumë e madhe, po e mira që kur po kryt gara, po menomi për garën e radhës, edhe po heke ta i gëzimi shumë shpeti i garës që e kalun. Kështu i kemi gjithë punë, dhe të arrojmëzojmë edhe të zgjasim atë pjesë e rikëzimi. Falimderit shumë, Flamur, të urojmë suksesën. Falimderit shumë edhe juve, gjithashtu. Falimderit.